votate. Sepse duat ta den se cili politikan. Që gjaku i derdhën atë pjesë të Kosovës. Mendoj se aja aron duhet të vijë ende të se cili politikan. Dhe të dridhë pak ata nga aja që kanë dohën atë pjesën. Me cindra vite. Aja tokë është ujitën me gjaku në shqiptarëpa. Të vërarpë, masakruar, edhe të sosën për zjallë. Unë jetaj atje. Së këmë dashtë dalën nga aja pjesë. Komu e të beble shtëpia në Prishtinë dhe zokën tjetër. Për kënë e kikë të thire? E kam fjallën për gjithë politikanët, edhe që kanë qenë, edhe që janë sot. Po ata që kanë qenë ata edhe kanë luftu, edhe për atë pjesë, edhe për krejtë Kosovën. Ata kanë luftu... Ashtë më thua që e tjerë të kanë drejtu luftën, e cila ka kulmu me qlirimin e Kosovës. Pra pëse ka nevoj, dikush si ju, mja u kujtu, thirje tila, pra për rëndësin e asajt pjesë të Kosovës. Pra, po flasim për politikanë që kanë qenë me armë ndurë, edhe për atë pjesë të Kosovës. Leo, zdo njëre që ka kopë pushkën. Me do të zotë vlandit. Unë i përkullemi. Në qofë se asë një herë s'ka qitë me to. Në qofë se asë një herë mos pasit me to. Me që u pregadit me do të zotë vlandit. Unë i përkullem se cilët për tyne. Po pas lufte, ndryshajt së dota. Se do mos me Mitrovica ndryshaj. Pse sot se ka një dit të shlirimit Mitrovica? Pse si keni bërë, si kryetari i komunës? Jo, pse është të ndame? Dy mandat i keni pas? Po, është të vërtet. Pa që është e kalon Mitrovica? Deri kush ka i pavarësia e Kosovës edhe lirimi i Kosovës? Në nërë tibrit. Kjo është problemi. Nuk kemi liftuna për një teritor të vogël. Po kemi liftua për këtë gjithë Kosovën. Dhe ju i bëni përgjegjës? Ndëgja, une i boj përgjesë, por edhe koha ndështëta nuk kanë mujtë, i kuptoj edhe atë pjesë, për arsuju se kam qenë edhe në atë pjesë dhe jëmë takuar edhe me pjesë të këforit, për shumë që ka qenë këforit franceze ka pasat teritor, edhe ata danesë, dhe ditë që kom hikë për shumë, jënë disa fshatra shqiptare atje që sështë si që është dysu adodet, e është Gushafsi, Vinarësi e për Vinarësi i Poshtën dhe Vidimriqi, dhe lagja doktorve, të cilët ju pamënsejke që ne të kalujmë nga të pjesë të ljumë t'ipë. A dhe dëshirejshën me gjdo kësht në shpërngullin nga të shtëpit e djegura, këtë si shtë të kanë të dhe. Ju shpesh në intervista, pra, i keni bo akuza të rona dhe konkrete. Bi njerës që kanë qëvisë, përfshirë Hashim Thaqin, Ramush Haradinejn, si të lidhur me kreret e grupeve kriminale që kanë odheqë në Mitrovicën e Veriut. Në fakt, shpjegimi ju i pasta ju bo shpjegim edhe i fushatës, edhe i vetëvendosis në zjedhjet e fundit, që arsyja pëse Mitrovica është ndame, jënë këta politikan cilët kanë qenë të lidhur me kontraband, me krim, me tjere, me tjere, me tjere. Ole përfilej, aty u këllash. Aja pjesë nga lumi i bërën, o kam shumë në gjendjet e vështirë, që s'ka pas mundësi të një mënë askush, apo s'ka ndasht të një mënë askush. Dhe ato fshatra që është tash më parë, e në kanë njerëzit, me ndojë ma të dëvatshmit, e asaj kohë, që me gjithë tensionit e ngritura, me gjithë rëzik kushmeria atyre që ka qenë për shumë në atë kohë, presjoni fëqishëm që të lëshojnë ato truje, dhe të dalin këndaj lumit, ata për kundra zë kanë qenë të fëqishëm. Dhe nuk kanë lejua. E në shku fitën fitë me këforen. Kemi njerës të lënduar. Kemi njerës të vrarë.
Dhe fuqia që ju ka jap sërvë në atë pjesë kriminale, i kanë shpërngul pjesën e qytetit, po dhe disa pshatat e tjera, përmi 12.000 qytetarë. Mi dalim të pytje, se kontekstin e bim. Po, të regoj s'la ka qenë për shambë, laja. Dhe pastaj, të bëhat legjitime, kjo, që ndohat me një marveshje, është e papranushme. Unë nuk muaj asë një varë të gjithdo qytetari shqiptarë të jashas. Duke njësë nga vorri babit të. Dhe se të tjilë këm liftua. Kam qenë kunder dhe do të jem kunder dheri më dheki. Sa është fuqia, të shofëm. A është, pra, për dikën që ju një juve e një Hashim Thaçin e tjerë, pra, dikur si ju, pra, që s'po ju akuzoj asgjë, që kini bo biznis në Perëndim, pra, kini jetu mirë, edhe gjatë kohës së luftës, dhe dikur si Hashim Thaçi, që ka luftu, pra, në Kosovë, gjatë kejtë asaj periudhe, ati prej 90-ave, e dhe ku ka kulmu me luftën armatosën 97, 98, 99. Edhe, mbrana, pra, duke njofë dy profilet, të paraqiteni si dikur që përdoni me mbrojt Kosovën, ju, që keni qenë në Perëndim në kotë luftës, me dikë që ka udhëheqë luftën armatosën të shtrisë qëjmëtare të Kosovës. Okej. Pra, a mune me naspiku, pra, qysh mi ju besu juve, pra dikujt, pra si ju, pra për thëmë, asë unë e s'kom luftu, unë e kom një arsye që kom qenë nërmoshën 18 vjeqare, por dikujt, pra, si ju, që me bind një arsye në shojnë, që ju jeni ma patriot se sa Hashim Thaçi që ka dashë me shqitë si pasi është Kosovë. Nuk po flasën patriotizm të, po flasën për interesa. Po vetëm, jenë dy profile. Tash të tregoj. Nuk do të thëtë që ata që s'kanë liftue, nuk kanë kontribue shumë. Absolutisht. Lufta nuk muhet më zhvillue pa pas mjete. Pik. Së do mos Kosova që konë tërsështë e izolume. Edhe nga Shqipëria. Kuptohet drejtë. Komunikata e qëla ullëshua me kërkesu të ushtri shlimtare, shtabit ushtri shlimtare të Kosovës, kanë thanë ata njerës që janë të biznisit, njerës që janë punë, që mundën me kontribuë, asaj kohë për foli, mëst fillojnë të vinë komë se kemi njerës të mjaftushëm, po se kemi armë. Nuk kemi mjetë për të zhvilluar procesin e pjesës se rezistencës. Sepse pa armë të imun është si figurë me dalë. Dhe ne jemi aktivizuar komplet për mi ndimua materialisht. Nuk ishte me qenë përshamull do një lavdat për mua më ardë që tu me marë një pushke me liftua. Sësa me kontribuqe qatë kontributit tim për dhe shumë të tjerve, s'po thamë vetë mone, për dhe shumë të tjerve jenë armët të asoj kua me atë shpesi shumë shkurt të mjaftushme për të liftuar ju në aspektin arsenal luftar. Sa para gjeni dhoni ju për luftën? Unë nuk duhet të thamë sa para e këmë dhonë. Sepse se kom përmenë asë njerë. Por e kom vloj e Recep Selimit, që lëtë i nakonë zbashku atje, a e dhe më mirë.